got rosé. Të pim një got rosé. Në një got rosé. Në një got rosé. Dy gota rosé. Një got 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 rosé. Me një got rosé. Me një got rosé. Me Roza Merati. Përshëndetje miq nga pasditja ime e një gotë roze. Sot në studio kam një personazh mjaft simpatik. Ai është nga ata që ta rëmben zemrën më një herë. Ta rëmben me notat e tij të humorit dhe shpirtin e bukur që ai ka. Shumë pak e ka njohur më parë dhe ja kanë ditur vlerat e njeriu që ai është dhe përfaqëson. Por shumë e njohin sot dhe e dinë që pas asaj busqeshe që ai ka, shpesh fshihen edhe notat e trishtimit të një jete jo aq të lehtë. Zonja dhe zotrinj, kam në studio, kam kënaqësinë të kem sot në studio një nga personazhet më të famshëm për momentin, Elvis Myrta. Mirë se erdhe Elvis. O, mirë se Rozana, ja që bukur sa më kapën emocionet tani. O, po. Mirë se gjeta, faleminderit edhe sa fjalë bukura më the, as vetë se dija që isha kaq rob i mirë. Ti e di që këto janë fjalë të vërteta, sepse rreti shoqëror që ti ke nuk të heq asnjëherë nga goja kur bëhet fjalë për ty. Shumë faleminderit. Tashmë je jashtë shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe sot jemi duke pirë një gotë roze. Ma thuaj pak, si ndihesh tani që e mbylla atë derën e kuqe pas teje? Jo, më faktikisht unë se mbylla derën e kuqe, se kur mbylla derën e kuqe isha me shpresë mos u ktheja prapë aty. Faktikisht unë mbyll në studio ajo, po. Si ndihesh tani? Tani ndihem mirë. Shumë mirë, edhe pse kisha në fillim atë, duke qenë se nuk e kisha provu, pavarësisht se kam qenë pjesë e ekraneve, audienca në televizionin ku unë punoja ka qenë e njerëzve të caktuar, dërsa tani ndihem shumë mirë, njerëzit ndalojnë rrugës, unë po e përjetoj shumë mirë, është shumë bukur kur njerëzit tregojnë respekt ndaj teje, edhe dashurinë ndaj teje, dhe të ofrojnë dashuri. Ndërsa përsa i përket pas taj jetës, edhe pse ka kaluar më shumë se 2 javë, prap jam këshu. Jam akoma brënda shpis, pra nuk e ka marrë vetën akoma. Ndjehem brënda si kur jam aty, edhe pse... Si erdhi kjo dëshirë për të marrë pjesë në një program televiziv, ku në cilin marrin pjesë më tepër ose vëmendjen më të madhe e marrin aktorët, këngëtarët aty brenda, domethënë marrin njerëzit e showbiz. Puna që unë bëja, paga shumë, po s'ka lidhje me atë format. Si vendose ti të marrësh pjesë në shtëpinë më të famshme të Shqipërisë? Ka qenë një koincidencë bukur, le ta themi. E mban mend vendin ku kisha? Patjetër që po, kemi qenë ke Spaku, aty ku rrim ne gjithmonë. Kam qenë me Nikun, kolegun e televizionit shqiptar, pra radio televizionit shqiptar, Krish Nikun. Edhe duke biseduar dhe duke qenë ato hallet tona të përditshmërisë, edhe me Batut thash, do hyj Big Brother fare të rinja 2 muaj rahat aty. Kur e më tha ky mo? Kam disa miqë aty, unë tha që punojnë aty. Ti them, po, iko, Niku, i tha që lënë rahat, po se... Se besove. Jo, në që se besove, thjesht ajo ishte një batut, dhe unë thash, po, iko, Niku, në lënë rahat, kemi halet tjera, ti thu Big Brother. Sa lek ishte në gjepa të di që diskutoje me Nikun? Se di, e kisha marrë rogën duke. Dhe? Edhe... Pastaj kaloj këshu pra për batut, vetëm kur më vjen një telefonat, Niku i kishte thënë atyre pa dijen intime, vjen një telefonat, jemi nga Big Brother, ju lutem një takim, i ka i takova, kaloj çdo gjë mirë, dhe më ofruan që t'isha pjesa ati formati, pas taj zgjedhja ka qenë direkt për po, pra në kam pa hezituar fare, sepse e doja si eksperiencë me thënë drejtë. Dashuruan ata me ty, gjithë stafi. Po, i gjithë stafi u dashurua dhe u zhgënjyen kur dola, sepse kishin pritshmëri nga mua. Si e pritën familjarët?
familjarët, mami faktikisht nuk ka dash, pa i këtha o birë gjdo aty ti, se do mërzitesh, duke njove dhe natyren time, e kishte problem këtë pjesën si do përshtatesh a unë me grupin e tjerë. Me kamerat më shumë, apo me jetesën aty, duke qenë se aty e pothuajse, jo pothuajse, pa aty e non-stop 24 orë në vëzhgim dhe kishte merakun e kësaj përshtatjes. Por unë duke njohur veten, unë nuk e kisha problem fare, madje, ky detaj është i vërtet, brënda 3 orësh unë e kam humbur sensin e kamerës aty, thjesht po shijoja çdo gjë. Liz, të dëgjoj duke diskutuar në këtë gotë roze me mua dhe nuk ndalon, do me thënë, nuk je nga ato njerës që dëgjon, je nga ato njerës që fletë shumë. Pse në shtëpi nuk e bëre këtë, më tepër dëgjoje se sa flisje? Unë e kam thënë gjithmonë, po bëhem, ndoshta jam bërë i bezdisshëm duke e përsëritur gjithmonë dhe duke e ripërsëritur gjithmonë, por po e ripërsëris. Unë jam zhgënjur nga gjithë ato personazhe. Të gjithë? Jo të gjithë, sepse ka pas dhe personazhe tjerë që... Po pse e zhgënjur? Jam zhgënjur nga... Do me thënë, njerës për cilët kanë hyë aty brënda, se pak a shumë paktën 5 apo 6 banor aty, janë njerës që njerësit i shojnë si dikushi, njerëzit kanë pritshmëri nga ato, dhe nuk e perceptoja në logjikën time, apo në atë që unë mendoj, nuk e perceptoja që ato aty të bënin ato muhabete, dhe të bënin ato konflikte. Por këpë po flasim, Lis? Po flasim... Shiko, tani, Lis, ti ke qenë në shtëpinë më të famshme të Shqipërisë, vetëm pak. Ke qenë atje dhe aty keni, çdo gjë që ju keni diskutuar, del në prime. Tani, Kjo se ishte, thua nuk kam dëshirë t'i them, ndërkohë që është një loj, ne po flasim ishte, për loj. Kjo ishte e bukra aty, që ato krijonin situata aty, i krijonin në atë mënyrë që me, unë aty brënda cilët, i kam parë, unë aty brënda i kam parë, ja do t'i them cilët, unë aty brënda i kam parë me detaje, dhe ato që kam parë unë me detaje brënda, pak të 90% e publikut jashtë ka pra po të njëta detaje, pra unë brënda kam qenë si publik. Si publik dhe kam perceptuar atë loj aty, apo ato lojtarë, tamam si publiku. Dhe unë isha brënda çdo karakterit mundshëm të atyre lojtarëve. Dhe aty krijoheshin debate nga hiqi, dhe vetë me gojnë e tyre, Juli dhe Gazi, pasi krijonin një konflikt, thoshin, hamo është për prime kjo. Apo mënyra se si i perceptoheshin, pra çdo kënd aty nuk e shihnin në radhë, pak të në ditë e para. Ditë e para duhet të krijosh biseda për të njërë. Unë personalisht aty vetëm Ledionën, jo e njëja personalisht, po duke qenë se jemi po thuajse të njëjtën punë dhe kolegë, njëheshim distancë për punën e gjithse cilit, sepse Ledionëa ka punuar edhe ke televizionin. Asnjëri nuk njihet me tjetrin që të kenë ndetur aq shumë gjatë sa që mendojnë publiku jashtë, pa tjetër që ne jemi të gjithë kolegë me njëri tjetrin. Patjetër që po, por kam pas ato komunikimet e tyre, sepse edhe ndryshon aty Rozana, edhe ndryshon edhe, sepse aty je dinamikat ndodhin në fragment minutash. Tani, Lis, jo të dalim në temë, në kuadër të lojës, çdo gjë mendoj unë që bëhet në kuadër të lojës, dhe sigurisht... Unë nuk mendoj që të bëhet çdo gjë në kuadër të lojës, se? Unë mendoj që aty personazhet i bëjnë lojërat, po e quajmë loj, në kuadër të karakterit që ato kanë. Pra, është karakteri tyre që bën ato që bën. Pra, pakën ky është mendimi im, do shta e kam gabim, por çdo njeri aty sillet sipas karakterit që ka dhe jashtë. Të mungon shtëpia? Më mungon. Çfarë të mungon më tepër nga shtëpia? Gjithçka më mungon, dhe miqësia me Roman, unë këtë e kam thënë dhe brenda, e them dhe jashtë tani dhe do e them gjithmonë. Ai çuni ka qenë vetëm një njeri që ka ardhur aty afër dhe është afruar me mua personalisht. Ka qenë që orën e parë që ka filluar ai ka filluar ai program. Por jo vetëm Romeo, më mungon çdo gjë aty sepse do bëja shumë gjëra ndryshe. Lis, nëse do të lidheshe me dikë atje brenda, cilën do të preferoje? Nuk do lidhesha brenda. Pse? Jam shumë jetën personale e kam të shenjtë. Unë e konsideroj diçka të shenjtë atë. Nuk e kam problem nëse do m'pëlqente dikush aty brenda, patjetër që doja shpreja pëlqimin, por nuk do bëja asnjë veprim që të dukej si loj, sepse jetën personale, apo një lidhje, apo një marrëdhënie,
unë e konsideroj qenë, e kam timen personale në atë, në base e kam gabim këtu, sepse jashtë ashtu si që po i shojmë paktën tre qiftet që janë, janë aty, që janë konfirmuar paktën dhe komentohen nga mënyra nga më të ndryshme. Unë nuk do e doja këtë gjë, sepse e du për vetën time, në qofë se unë du dikë e du për vetën time, nuk e du për... Mendon që Romeo me Edin kanë një historit vërtet dashurie? Se ti ke qenë në hapat e parë të lidhjes së tyre. Jo vetëm në hapat e parë, por unë kam qenë ngjitur me ato. Dhe po, ngjitur, kam qenë ke cepi aty dhe rria shikoja, dhe kam parë çdo veprim të tyre. Fillimisht ka pasur kanë ndjenja mes aty, ose më saktë ndjenja, se ndjenja është shumë po ka pëlqim mes Romeos dhe Hedit ka pëlqim. Ka pëlqim, por me këto lëvizjet e fundit mendoj që Hedi është duke luajtur pak dhe është duke rrugulluar, ndoshta mund të jem gabim, po prap tani jam duke parë si shiku, sepse si paktën marrëdhëniet aty duken. Sepse i shef dhe nga afër, ëh, kurse nga lart kamera. Si shikoje nga brenda? Po pra këtë po. Dhe si duken nga jashtë? Paktën Ilnisa dhe Meritoni, pra çifti Ilnis Meriton duket fiks si ka qenë. Ashtu janë dhe brenda. Nga po, ashtu janë dhe brenda. Për mendimin tënd si duken, mirë apo keq? Për mendimin tani për punën e ndjenjave dhe për punën e marrëdhënieve, unë nuk dua të flas shumë. Ndërsa si personazhe, patjetër që flas sa të doni ju, më pyesni çka të doni ju. Jo, a janë të besueshëm siç janë në shtëpi? Por mua nuk janë besueshëm. Nuk janë besueshëm. Nuk janë besueshëm. Flasin për lojën. Për lojën, pra ato kanë zgjedhur aty atë lojë që unë e thash, unë vetë personalisht nuk do e bëja kur. Ato kanë zgjedhur atë lojë, është e pabesueshme, koha do e tregoj që është e pabesueshme. Kam parë disa momente që unë kam thënë aty, pra prandaj ndryshojnë dinamikat aty. Kam parë disa momente që unë kam thënë edhe e kam parë realisht vetë. Tash nëse është aq super aktore, bravo i qoftë për Sarën. Sara në një moment tani nga mrapa jam çudit, po në një moment Sara ka qenë një prime, se nuk e mbaj mend, se më ka humbur, jam ende akoma me atë që nuk e kam kapende sensin e kohës, po Sara në një prime është quar bardhi dhe ka kënduar një këngë pas prime-it, ishte i ftuar një grup, dhe Sara aty është ndjerë shumë emocionuar, unë e pash, se po e vëzhgoja me thënë drejtën, sepse bardhi është një person. Aty mendove ti që u dashurua Sara me bardhi? Jo, u dashurua, aty thash ka ndjenja, se për dashuria është një, për mua është një koncept shumë i madhë. Vetëm aty the. Dhe mendova që kjo vajza po më ka ndjenja. Ka ndjenja tani Sara për bardhin? Nuk, jo, tani mendoj që jo është totalisht super lojtare. Dhe bardhi shpresoj shumë, nuk e besoj këte. Pra janë ato mendime që nuk i beson as vetë, nuk e besoj këte, po shpresoj shumë që dhe bardhi të mos jetë i përfshirë, po ta ketë lojë. Për para se të... Sepse bardhi është super djallë, më falë që super djallë. është super djallë nga të gjitha... Ndjetë. Bardhi o i zi kujdes. Bardhi o i zi kujdes, fix. Ndërko, për para se të mbyllim këtë derën e Big Brotherit për të vazhduar më tej me historinë tënde, nëse do t'jepet mundësia për të hyrë në një rivotim, për të rihyrë në shpinë Big Brotherit, do kisha dëshirë të rihyje? Dhe qëfar do të bëje ndryshe? Unë e thash, do kisha dëshirë, por dhe do e rimendoja. Për qëfar do t'a rimendoja? Dhe rimendoja sepse tani ku jam këtu, mendoj që do bëja gjëra ndryshe përveç, sepse do të theksoj këte, përveç marrëdhënies time me Romeo. Le të thonë, qa du, le të perceptohet, si të doj, ajo marrëdhënie aty, ka qenë vërtet një marrëdhënie shumë. Aja, e kemi sotat e djalit, nuk e lëqon akoma krevatit. Qofse i do ishte duke bërë loja, apo duke më shfrytzuar, mu le të themi, si që po e thonë, në qofë se është duke vazhduar lojën, por unë mendoj, sepse unë e kam provua të eksperiencë, pra na i flasme ka që siguria, sepse aty, pas një jave, po them një jave, sepse aty një muaj të duket si 4 muaj, po aty pas një jave harron ftyrat e njerëzve të shtëpisë tënde. Ashtu, po po. Jo më, mos harohet Lisi, kështu që në momentin që ai djali, bravo Romeo, i cili, në momentin që ai djali, vazhdon ende, komenton një kjentime, ngrej doli për mu, nuk e lëshonat e krevatit,
nuk riktheu bluzën, ka qenë ajo bluzja bukur e pandës që e dua të bluzë, nuk e sodhi atë bluzë, pa e mbajti aty ke krevatit, dhe nuk e lëshon krevatin, kjo tregon që ke, djali, ke gjetur një shok besnik në jetën të ndë. Kemi gjetur. Keni gjetur njëri tjetrin, sigurisht. Do të bëj një lojtë vogël. Unë do të them emrat e gjithë se cilit dhe ti do më thuash se cilët janë këta, për shembull. Interesaxhiu i shtëpis. Ju i keni të shkruajt, jo, ju i keni nxjerrë përfundimet, jo. Po atyre ky është mendimi im, nuk është loja juaj. Po mendimi, mendimi. Bëj çka. Interesaxhiu i shtëpis. Interesaxhiu i shtëpis se s'po më vin. Jo s'po më vin, po më jepni pak kohë që të mendoj. Patjetër, patjetër. Kan qenë kanë vajt shumë, një 32 deri tani. Po njëri e mban besoj, flamurin lart. Them se Sara. Sara. Fitues bën çdo gjë për interes të lojës. Fituesi i shtëpis. Fituesi i shtëpis, padyshim që unë do them Romeo. Romeo. Dhe... Vajza që bën sikur është e dashuruar në shtëpi. Ilnisa. Djali. Edhe Sara, Sara është. Po duke qenë se e thash një herë, po Sara nuk mendoj që ka. Ndoshta mund të ketë dhe ndjenja për Bardhin, se s'du ta paraqykoj. Por situatat tregojnë që djali që nuk di të luajë në shtëpi. Unë. Përjashtojnë veten. Unë. Bardhi, edhe Bardhi është super. Jo nuk di të luajë, se kjo është, pra Bardhi ka të karakterin që nuk përfshihet. Dhe është një djalë që nuk i do situatat fiktive, nuk i do situatat e shtirura, nuk i, pra do realitetin, qoftë se do ketë situatat aty, do realitetin. Dhe Bardhi e ka pas disa herë topin aty për të luajtur, që duke filluar që nga konflikti me Meritonin, duke filluar që nga gjërat që kanë ardhur aty për shkak të situatave të Sarës, pra... Dhe Bardhi është treguar indiferent në të gjitha aspekte. Pra e ka parë si bashkëtes apo duke jetuar atë. Në thonjza, frikacaku ose frikacakja më e madhe për të luajtur vetëm. E Gazi. Gazi. Gazi sepse gjithmonë e do një bashkëpunëtor apo gjithmonë e do një njerëz që të mbështetet. Vajza ose djali që kërkon më tepër vëmendje nga banorët. Le të themi Rikja deri dik, jo Rikja, jo. Roza. Roza. Roza sepse shkon vetë dhe i ngacmon banorët. Për sa i përket lojës, më negativi në lojë. Më negativi në lojë Ilnisa. Më arrogante në lojë. Besoj mund ta them dy fjalë për Ilnisën, besoj se pavarësisht se unë e them që aty është karakteri jot, po besoj se nuk është aq negative dhe në jetë ku çdo njeriu i thot fjalën e fundit parë. Ma arroganti në lojë? Ma arroganti në lojë? Nuk ka pas arrogant aty me thënë drejtën. Nese, po, okej, po e them, Juli, sepse Juli është ai që është, se nuk është nevoja të flasim për karrierën e Julit, është super lojtar aty në lojë, por Juli nuhat. Dhe nuk e harroj ditën e parë kur kam hyrë unë, Julim ka bërë direkt blok. Direkt blok sepse kuptoj nuhati batutën, nuhati çdo gjë aty dhe ka qenë momenti kur Ledioni ka pyetur të hyrë Rikja apo jo dhe unë kam bërë atë batutën e fotos, e kam pas Julin ngjitur dhe e ka thënë lis. Dhe të paktën 3 apo 4 ditë, kur mundohesha të flisja me Julin, Juli ishte këtu. Duke të kthy kurrizin. Pra Juli në loja, pastaj unë mendoj që me Julin do kemi super marrëdhënie dhe krijuam atë. Sigurisht. Krijuam sepse po thjesht Juli ishte shumë i përqendruar në lojë. Patjetër, por jashtë Juli kishte frikën e lojës. Jo, edhe brenda ne u bëm super, kishim super kimi, po thjesht nuk ja varnim njëri tjetrit se sepse kishte krijuar pozicione të tjera edhe për shkak lojës. Po edhe kështu, të paktën nga java e dytë deri kur dola unë, kishim super marrëdhënie me njëri tjetrin që edhe me shikim
qeshni me njëri tjetrin se ja kuptonin batutat njëri tjetrin. Më thuaj pak, ku shehet gurin dhe fshehet dorën nga banorët? Lediona. Lediona? Pa. Kush nuk ka identitet në atë shtëpi? Jo, kjo... Këtë, nuk, si lojtar? Prap, të shi... Ne po flasin... jo, unë nuk vis, fola... Ne po flasin vetëm në kuadrë të lojës. Unë nuk sënojmë asë një nga personajet si në jetën e tyre jashtë shtëpis. Unë kuptoj, i kuptoj pytjet gjitha dhe kuptoj në... Në kuadër të lojës, por unë do të vazhdoj deri në fund atë lojë aty nuk e kam parë si lojë, ajo mund të jetë garë, mund të jetë një luftë për një çmim të caktuar që të gjithë luftojmë për të marrë më të mirën në jetë. Pra kemi një në majë piramidës kemi një çmim 100.000 euro dhe të gjithë luftojmë për atë çmimin. Për mua nuk është loja ajo, nuk është në kuadër të lojës. Ajo është një jetë e vërtetë dhe aty të gjithë jetojnë për të fituar atë çmim duke e ofenduar njëri tjetrin, sepse nuk pra është loj... Pra ti po thua në një farë mënyre... Rëzana, nuk është loj t'i thua shtjetrës rrugaqe, nuk është loj t'i thua që është kjo rrugaqe në kuadrë t'lojës, që është kjo e përdal në kuadrë t'lojës. Unë nuk i kuptoj pra, to. Pra ti po thua unë po thëm që, aty që janë të vërtet, si që janë jashtë, janë dhe tjetë, brënda. Unë e thash, aty ata luftojnë për çmimin, apo dhe unë luftoja për çmimin, se dhe unë luftoja për çmimin, dhe unë, por thjesht, i vetmi parashikim që mu nuk më ka dalë aty brënda, ka qenë kutia Pandorës. Dhe në qoftë se unë do rria dhe unë e isha me llogari aty. Dhe nominimet nominoje ti nëse do të vinte rada për të hapur kutinë e Pandorës dhe duhet nominoje tre persona. Kë do vije sot atyre, që flasim? Në qoftë se unë do nominoja tre persona dhe sot që flasim, unë do vija vetën, në qoftë se do ishte vetja, Romeon, dhe Eglën, sepse Egla është super mega lojtare aty. Atëherë, dhe Egla është pretendentja kryesore. Mendon se gjithmonë me do dilte Egla dhe nuk do dilje ti? Gjithmonë kjo kur të futesha unë në lojë. Sepse po e kuptova. Sepse unë aty kam studiuar çdo lojtar, patjetër që patjetër që nuk isha futur. Përpara se të dalim, dhe studioja sepse nuk e parashikoja kutinë e Pandorës dhe e dija që të gjithë banorët aty do më nominonte vetëm Ilnisa dhe Juli, sepse ishin dy lojtarët me sy ato, nuk e di kur dalin dhe mund ta pranojnë apo do të pranojnë, po unë jam për këtë që them, e them me sigurinë më të plot, Juli dhe Ilnisa, sidomos Ilnisa, kishte kuptuar çdo gjë timen dhe kishte frikë. Si lojtar, si konkurent aty, se du të heqte fjallin lojtar. Si konkurent aty, Ilnisa kishte frik nga loja ime. Dhe bendoj, ose jo mendoj, po Ilnisa ka qenë një nga banora që është gëzuar kur kam dalun. Nëse do hysh për sëri, me kë do ta fillosh lojën? Se the nuk e kisha filluar lojën. Me vetëm, që do të thotë do përfshihesha në çdo situatë, jo duke ofenduar, por duke për autorit, duke patur argumente, duke patur që duke patur argumente, por dëgjoj, unë kam një gjë që e kam pikë të fortë këtë autoironin. Pra bëj autoironi me veten dhe pastaj dal ke ty tjetri. Kështu që për këtë jam pishman, sepse nduheshin dhe dy javë tjera. Për para se të dalim në publicitet, ke dëshirë të thuash diçka Gracianos te kjo kamera këtu? E, amë Gracianon e kam gjanë, unë vazhdoj akoma. Graciano ka marrë dashuri nga mu, unë si kam dhënë dashuri akoma, po nuk ja japë. Po thuaj diçka, thuaj diçka të lutëm. Ajo, unë e thash, ajo është thjesht një garë, Graciano e pa të arsyshme. Po ja mund t'ja thuash Gracianos, se ja të keke. Unë ja kam thënë Gracianos, Graciano më kehe 100.000 euro nga durë të vaj. Graciano, të putë shpirt. Ky është dëmi që ka bërë Graciano ndaj meje. Ja kam thënë edhe kur u takum Prime, edhe që ishi pse do e fitoje ti, thap, pa tjetër që po e thënë. Apse nuk ishe i besueshëm për Graciano, edhe mund ta fitoje ti, mund ta fitonte Graciano. Graciano. Unë pa tjetër që do bëhesha një nga konkurentët më të fortë aty. Ti do ta fillosh lojën kur ta filloj Albi, kam përshtypjen. Jo, tash, jo, nuk e do, unë se kam thënë i herë që do filloj loja, do me thënë, e ke ekskluzive këtë Rëzan, unë se kam deklaru në i herë që unë kam qenë duke lujt aty, apo kam
kam qenë duke studiu lojtar. Unë gjithmonë kam thënë jam me pushime. Dhe kjo ka qenë, për të dhënë mesazh që unë jam me pushime deri tani. Ndërkohë ti ishe duke studiuar. Ndërkohë që unë kam qenë duke studiuar çdo banor aty mbrenda dhe çdo karakter të tyre. Do pim pak roze ndërkohë që dalim në publicitet. Gëzuar për një rrugëtim tëndin shumë të bukur që patën në shtëpinë më të famshme. Gëzuar dhe faleminderit se po kënaqem. Rrugëtimin unë jam me këtë që të shohim. Çdo gjë vjen prej kismetit, thot Artio Latoska. Prej kismetit, fix. Do shkojmë pak në publicitet, rikthehemi pas pak me Lisin. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze me Lisin si çdo ai ta thrasin miqt dhe shokët dhe po e shijojmë shumë këtë bisedë, do doja të vazhdonim bisedën me këtë foton këtu. Elbasan i bukur, Elbasan. Ky është qyteti ku ti lindë dhe kalove një pjesë shumë të mirë të fëmirisë dhe jetës tënde. Çerek shekulli atje, kështu që. Çfarë kujtimesh ke nga ky qytet i bukur? Kam çdo kujtim aty, sidomos ai fundi bulevardi i tjerë. Është po e filloj nga aty, është stadiumi, pra në fund bulevardit është stadiumi që sot quhet Elbasan Arena, por unë mbaj mend si Rushdi Bizhuta. Kam fillu që në moshën 11 apo 10 vjeqe që e ndisha në gjdo ndeshje Elbasanin. Në 2 vite kam kapur edhe emrin e Labinotit të atërshme. Ka kak pa jo koha, Rozan, kur kap janë do një gjagje aty, o gjagje do marrësh edhe mu me vete. Pra kur mishim e pideta. Unë kam filluar 7 apo 8 vjeç tikin nga ajo periudhë, pra tikin çdo ndeshje. Ke ai cepi kalas aty vjeshin, aty ku jepesh tabela Elbasanit të shtunën, datë 16 e këte. Pra te inte për te inte, unë shkollën e kam pas tek Xhafer Kongoli, është diku 5 minuta larg qendrës. Të shkëlqejnë sytë. Dhe vija me vrap aty te inten, shia atë tabelën, kur ishte ndesh, janë qarë ore dhe i kanë shpi dhe kur ishte se ka qenë koha, dhe them dhe këte, kur ka qenë koha se kam pas shkollën pas dite në atë kokë, kur ishte një ndeshje të norën 1:30, i thoja mësuseve nuk vi 2 orë të para se ka mamin smur. Si ke qënë fëmi? Harakat. Harakat, e? Bile babi thoshte, ka pas të shprejnë, këti jepi top, këti dalit të gjezit e të darkës, këthet nga shpia. Ka qenë harakat, ë? Harakat i lezeqëm, jo harakat. Pra ka qenë çapkën, le të themi. Po në moshën, kur shkoje në shkollë, ke qenë nxënës i rregullt, të donin ty mësuesit? Mësueset? Ka qenë një mësuese Xheri, pra Zyz Xheri në gjimnaz, dhe kur s'kishte të rezi Zyz Xheri, më thoshte, ka mund si dalësh për jashtë ti, kësh pishi kafe, dhe hajde më më vonë, sepse kam qeni që i këbëja, jo zhurmë, nuk bëja zhurmë, pra i kam pas batutat e këndshme. Mësoje? Kam qenë zënsim, mesatar, pra kam qenë mirë, jo keqë. Po me batutat si ke qenë, kur ke qenë në shkollë, ke patur batuta që i mbanë mend dhe sot? Bëja humor? Unë jam marë gjithmonë me këto aktivitetet e shkollave, sidomos në gjimnas, por edhe ja i më kujtu në klas 4, kemi pasi aktivitet, e kujtova këte, pra nuk e kam thënë asa ty këte, kemi bërë ceken me ybë gjigji në të ka. Ma bë pak? Ka një ka të kora, kam qeni vogël. Ma bë që këpë gjigji? Ybë rozi. Lis, duke qënë se folëm për fëmirin, ti adoleshencën tënë dhe sigurisht e mbanë mund, po unë do doja të dija, duke qënë që kjo është një emision, dhe në zemrën e këti emisioni janë surprizat. Ti e mbanë mund të dashurin tënë dhe të parë? Jo, më e kam harru. Pa tjetër që e mbanë mund, ka qenë një vajzë edhe jo çapkëne, edhe kemi kalu shumë mirë bashkë, bile kemi zjatë, e kemi pas lidhjen shumë gjatë, diku këtë 3 vjetë e gjysë, apo 4 vjetë. Ku e puthe ti dashurin të ndetë parë? Më puthi ajo mu, në vesh, edhe tha, më dëgjo mirë që të them, bëhë që undi mirë. Ashtu, a?
Ku ishte te cepi kalas, ku keni qenë? Jo, kemi qenë prapa shkollës. Mas shkollës, mas shkollës. Shumë do një shenjë në qafë nuk të la, si që linin atëherë për treguar që dëgjoj se mua më ka puthur një gotë. Jo, këto shenjat fillun pas disa kore, kur fillun xhelozit, se fillimisht e fillun kështu si shok, e si shoqe. Dhe pastaj? Shok e shoqe, edhe vazhdojmë, vazhdojmë ta. Lis, për momentin ti je i dashuruar, ke një partnerin e jetën tënde? Jo, nuk kam partnerin e jetën. Sa kohë që je ndarë nga partnerja? Kam diku ke 3 vjet. 3 vjet, ë? Ka qenë një histori e bukur dashurie? Tash çdo njeri thot që historitë e mia të dashurisë janë të bukura. Më të bukura. Por un jam munduar që çdo marrëdhënie mos e konsumoj. Direkt, mundohem që t'jap maksimumin tek marrëdhënia që kam, gjithashtu dhe të marr, edhe pres, jam njëri, jam i çik egoist, kështu edhe duhet. Edhe duhet të të japi, të me jepet. Por, përsa i përket ty e se ngetë si që ke këto, se nuk më pëlqen të flasë kështu shumë për jetën. Që në ke lënduar, më duke? Jo, nuk jam lënduar, nuk jam lënduar asë njëherë ke marrëdhënie. Pra gjithmonë, këte e them... Më shumë të kanë lënë, apo i ke lënë? Po më kanë lënë, o ku leon, po më them shqyqyrë. Uroj këtë gjeshat në shpirtin tëndë binyak. Lis, si shumica familjeve shqiptare, edhe në familjen tënde, ka patur një periudhë jo të lehtë ekonomike, për të cilën edhe ti e ke cekur disa herë. A do më thuash pak, sa e rëndësishme ka qenë familja në jetën tënde dhe sa të rëndësishme janë prindrit e tu për ty? Për të gjithë ne? Dëgjoj. Ja të këtë shohim në foto me nënën dhe babain. Unë kam, tu kam qenë 11-12 vjeç. Kanë qenë 30 këto. Ne jemi një familje vogël, po jemi shumë të dhënë pas njëri tjetrit. Dhe unë jam borxhëli atyre prindëve, të dy. Babai im, kur ka në vitet 90, e mbaj mend si sot këtë, ka sjell një lojë Rambo, nuk e di, duhet ta mbash mend ti. Çfarë? Ka qenë një nga këto lojrat si që në PlayStation sot, po e mbaj mend, e di Rambo, që ka qenë me mashk, e ka sjell babai i ty. E ka sjell në 91-in besoj. Pas keni qenë në një gjendje shumë të mirë ekonomike në atë kohë. Po prandaj jemi këshu, nëse kemi qenë dalga, edhe prandaj nuk e vrasim mendjen shumë. Edhe bleu televizorin atë kohë, mori dhe këtë lojën, dhe pas dy ditësh e ka thyer vetë. E ka marrë lojën dhe e ka thyer. Sepse të dy vëllezrit, ne lushim me njëri tjetrin, ato nuk lishim çikoshin televizor fare. Edhe filluam të qashim ne ashtu, u prek dhe pa kaluar 3 apo 4 ditë ka ardhur prap me një lojë tjetër. Pra vetë thiu vetë bleu. Pra du t'rregoj me këtë, pra me të njëjtën lojë. Du t'rregoj me këtë që ato jo vetëm kanë sakrifikuar për ne, por si thon asaj fjalës, dhe nuk është fjalë kjo, pra nuk ka ngrën vetë bukë për të na dhënë ne. Për t'ja u ndarë. Jo për t'ja u ndarë, pra kam parë gjithmonë, na kam parë gjithmonë, si çdo prindë, fëmija është prioritet. Por edhe sot, kur jemi, po vim të dy nga 40 vjeç, dhe sot na trajtojnë si kur jemi ende adolescent. Sa pjesëtar jeni ju në familje? 4 jemi, unë, mami, babi, vllai. Vllai është më i madh? Është një vit e gjysmë më i madh. Si e ke raportin me vllain? Raporti im me vllain është jo vlla, se kam vlla, atë e kam më shumë shok, sepse që nga fëmijëria deri më sot nuk jemi ndarë kurrë asnjëherë. Bashkë kemi pas po të njëjtën shoqëri, kemi bërë po të njëjtat, edhe kur kemi pas në një biznes të vogël, kështu kemi punuar gjithmonë. Pra nuk jemi ndarë kurrë nga njëri tjetri. Madje në herë themi do martohemi të dy vlla, kështu që shpona vetë jeta, se do të shkojë jeta bashkë. Kështu që nuk jemi ndarë kurrë. Pra unë e them me plot gojë këtë, atë kam vlla, motër, shok, shoqe, edhe pse nuk hapemi shumë kështu me njëri tjetrin. Kuptoni me sy kam përshtypje. Lis, për të ndihmuar familjen, ti me njëherë fillove punë një mosh shumë të re dhe me sa di unë, puna jote e parë ka qënë kamarier tek lokali me xhama. Besoj e mbanë mëndë? Ka qënë, me që mjepet të rastis sa te se kam përmënd kur, Çimi ka qenë, unë e kam thënë, ka qenë si baba i dytë për mua, jo vetëm, pra edhe sot kam super marrëdhënie me të, shkojmë, hymë, dalim familjarisht, vajzën atë
ati djalin, ati niprat, ati, sepse ato kanë qenë dy vlezër që kanë pas të njëjtin biznes. Pra kanë qenë si mu me Edin, kanë qenë bashkë dhe kanë qenë po me një shtëpi. Dhe unë ato i kam familje dytë, sepse gjithmonë në momentet që unë kam qenë në kushtet vështira ekonomike, ai burri ka qenë ndihma ime kryesore në gjitha drejtimet, në gjitha aspektet. Pra du ta përshëndes Çimin, Çim Aslani. Të përshëndesim Çimin. Të falenderojmë për gjithë suportin dhe mbështetjen që i ke dhënë Lisit. Lis, prej 10 vitesh tashmë je reporter i Kronikës. Si lindi kjo dashuria jote për gazetarin? Ti ke mbaruar për gazetari? Do me thënë dashuria ime për gazetarin, por i rikthehem prapë fëmiris. Në moshën, jo në moshën, po në klasë 7 kam fillu dhe kam dhe blia të treja gazetat e sportit në atë kohë. Ka qenë Sporti Shqiptar, Sporti Ekspres dhe Panorama Sport. I merja të treja ato dhe shkoja për t'i parë. Pra nga klasa 7 deri në fakultet, unë kam lexuar vetëm gazeta sportit. Dhe kisha një dashuri të madhe për sportin. Pra ne thonë, dashurit ikin, harohen, se tani e kam haruar fare, dhe ma dje kam muaj, papa. Bëndi fo për ndonjë skuadër? Vetëm për Elbasan. Vetëm për Elbasanin. Kam qeni dashuruar me atë ekip. Njëse dhe pëthoja këte, pra dashuria ime kryesore ka qenë për pos ëndrës së Akademisë Arteve, ka qenë sportit. Dhe kisha dëshirë të bësha gazetar sportiv, pas taj shkoj i fillova studimet në Universitetin Aleksandër Gjuvani, pas taj hapa një biznes të vogël Timin. Edhe biznesmen, Lisi, ja? Kam qenë edhe biznesmen, po i kam bërë gjitha, edhe biznesmen, edhe fukara, edhe gjitha i kam bërë. Do me thënë, kënga më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur, ty të rritë si kolon zanore. Më shkonë shumë me akletet. E të këndon ti, këndon, Lisi? Keni parë bëzoj bigun si këndoj, si sorë, si laras, ku jam ti pa legro, pa këndoj. E di këndon më mirë me ty dhe fukara? Po, më mirë me ty dhe fukara. Këndoj pak. Më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur. Po këndoj aty, këndoj, jam bi kam këndu, edhe pse bile këtyre gocave artës edhe vezës i ndërhyja në i herë edhe i humbëshin nota të ato e më shifëshin këshu pësnej. Shpate më burë. Lis, pse me ndonë ti që të duan ka shumë mishtë dhe shokët? Qëfar ke ti speciale? Qa ka mund asë i gjëtë? Qa ka mund i shpejtë? Qa ke një gjëtë që se kemi në tjerë? Pra, da që i më duan. Eshtë fjallë madhe kjo më duan, po kanë respekt. Sepse gjatë kohës që unë kam brënda, që kam qenë brënda, që duhet të them këte për ti shakave, se po bëja shakatu. E kemi parë të gjithë. Duke fillu nga gjithë qunat dhe gocat aty, Klodia, Nila, Glidona, Gjevi, Arseni, Bela, gjdo njëri që ka qenë atje, unë i falenderoj dhe i them shumë falimderit, sepse kanë të regë. Madje në disa momente kanë lënë punën aty, Eni, Merini, se po më vinë emrat këshu, do me thënë. Ne kemi parë shumë video? I kanë qenë gjithë, madje dhe avokatët, detari, Ardian Visha. Përmëndi të gjithë, le të gjithë, ti e njëri mirë njohës. Pa dyshim që janë mirë njohës, detari, nuk ka rova, po i lash këshu, Ermalin dhe Bleonën, s'po i përmenë se ato e kanë detyrim. Shumë e bukur. Unë do doja tani në këtë momente. Fationi. Tani po të kujtonë nga që po i shikonë. Jo, Fationi nuk po kujtohet, po edhe Fationi do e shenë se kam mardhënje. Pra, ato që s'kam pa, që kam mardhënje super tafërt, pra që jemi e konsiderojmë edhe njëri tjetërin shok, nuk i përmend le t'i ngeli hatrit, bëjnë qatë dunë. Me ato regulosh. Do të ndjekim një qka bashkë këtu? Do qajmë prapë, mos qajmë më. Jo, nuk do qajmë, ja e shojmë. Lisi, që nga 13 janari nuk e ke idenë se sa në mungon në teren, por duke qënë se duke ndjekur rrugën tënde që e ke dashur dhe që unë tani po shikoj që ti po bën me shumë dashuri,
të uroj vetëm suksese dhe të të bëhet jeta në vazhdim fix si që ke zemrën. Shumë e bukur. Qa Bleona e qa? Për si s'më tha gjëje? Bleona është një nga vajzat më fantastike aty. Ne kemi fillu, ajo e ka filluar pak disa muaj, le të themi, pas meje. Punoj si reportere, kemi punuar fillimisht në gazeta të dy, dhe është super vajz dhe kemi një marrëdhënie si motër e vëlla me njëri tjetrin. Madje do e tregoj, këtë Blero, çaj aty. Madje kur ngacmojmë njëri tjetrin, ngacmojmë me për shembull për ndonjë vajzë të bukur që kalon aty dhe i them unë, imagjino Blero unë me këto, se të kam si vëlla, thot, mos më përmend më kështu gjëra seksi, se nuk perceptoj dot ty ashtu unë. Edhe Blero është një nga vajzat më fantastike aty. Dhe jo vetëm, se i ngel hatri dhe Ermali. ti ke shumë. Ndërko, Lalaj. E Lalaj. Kusha Fationia kë? Panda. Zguci. Ç'është kjo punë me këto pseudonimet e tua? Zguci ma ka vënë ky juaj, ky Arseni. Arseni? Duke qenë se unë jam një tip këshu alegro edhe se nuk jam, po këshu jam edhe jashtë. Pra për ne i them unë që aty brënda ka qenë je po ti. Duke qenë që jam një tip këshu, thot Arseni, po ty e burë mirë me gjitho vlatë, që puthate, që e ti zguci o këshu, po zguci gele, këshu që... Ndërsa Lalaj e kam pas që ke faksi, kolegët e faksit. Pse Lalaj? Çdo të thot Lalaj? Nuk do të thot gjë, Lalaj është kështu, duke qenë se unë kam atë shpreje ola, ola, ha, la, ha, la, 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 sepse gjithve kështu i drejtoam, ha, la, la, bizi si jeti. Ja, për që do të akohemi nezër pas nezër, do të themë, Rozana, ha, la, la, si jeti, qa përë, si e, dhe kanë gëllë, Lalaj, Lalaj, Lalaj. Lis, përveç shoqes tënde që sa po e ndoqëm, ose shoqërisë punës, a keti miqtë të tjerë jashtë punës që ndronë shumë, që i do shumë, që kaloni orë së bashku? Pa tjetër që kam, por duke qenë se edhe puna të angazhon njemi shkëput, sepse ka qenë shoqëria ime fjetër në Elbasan, dhe duke qenë se kam pas edhe këte problemin e babit të periudhën e funit dhe unë nuk kam shkuar shpesh në Elbasan dhe pse Elbasani është vetëm lagjë Tiranës, që i kërkoj falje atyre çunave dhe atyre gozave. Po që do rikthehe shumë shpejt. Pa tjetër që po, jo do rikthehem, po isha. Isha. Kështu që dhe shoqëria ime në Elbasan është shumë e gjërë, por duke qenë se jam shkëput pak këto kote funit. Nuk është se i ke harruar. Asë nuk i kam harruar, asë nuk i kam harruar. Absolutisht. Në tjekim t'i shkak. Nga ka bëbë legjin këj WhatsApp-i, grupet e WhatsApp-it. Ja, në tjekim t'i shkak tu. Për shëndetje më bëhet qefi që në programin tuaj është ftuar një njeri i zi, shaka, njeri i kronikës së zezë, dhe shqyqy që ta thyë pak atë imazhin e vetë. Më bëhet qefi që Lisi është aty. Tani është e kotë të them fjalet për Lisin, unë me Lisin... Po thuaj se kam një jetë që njëm, më bëhet qefi që tashmë ka ndryshuar, po themi, pozicionin e ti, me zi po presë të realizoj projektet e veta, projektet e mëdha. Tani Lisi, në ngele që ishala bëjmë në i bashkëpunim më vonë. Lisi. Natë dhe mirë, Ermani. Të ndoshëm. Ky është edje, të më thanë, këte kemi si vlajnë to, ky është një riu i më i afërt, Madje dhe problemet e tjera i flasim më shumë bashkë se sa me Edin. Pra është një riu që hapemi me njëri tjerë. Pra e kemi një, se dhe Ermali ka dy vlezër tjerë, po prapë jemi me njëri tjetëri. Jemi si falemi ke njëri tjetëri. Kur ka i një problem, vjen ke mu, kur ka mu një problem, shkoj ke a i. Kështu që unë dhe Ermali e theme plot gojë, këte jemi një. Pavarësi se zihemi shumë me njëri tjetërin, se dhe zihemi, qiamet, zihemi për të mirë, kuptohen. Zihemi për të mirë. Liz, çfarë i more ti dhe çfarë i dhe shtëpisë më të madhe në Shqipëri? I mora shumë, paktën kur dola kuptova që kam marrë shumë nga ajo shtëpi dhe i falenderoj gjithë
ato çuna dhe gozat të ati produksioni, dhe i dhash atë që unë jam falenderua sepse i ka marrë shumë nga i program, ka marrë shumë me vërtet, ka marrë shumë dashuri, sidomos nga njerëzit, ka marrë një drejtim tjetër, dhe për këtë jam prapë falenderues, ndërsa kam dhënë, unë besoj që aty kam dhënë, dhe pse nuk fola asgjë, me heshjen time kam dhënë pozitivitet, dhe kam dhënë dashuri që aty mendoj që ka nevojë. Lis, je një riti që ke shumë dëshira në jetën tënde? E, kam të munges, nuk para kam shumë dëshira në jetën time. Knaqemi me pak në fukarit. Unë gjithmonë kam, nuk jam njëri që kam ego. Pra gjithmonë kam menduar që du të kem një jetë mirë, siguroj të ardhëra. Jo vetëm për tjetuar, se jam shumë njëri që dal... Do të shijosh, pra, jetën. E shijoj gjithdo gjë. Edhe me këto gjërë, pak gjëra që kam, i shijoj. Dhe jam shumë i lumtur për këte, madje, njerëzve të mi të afërt, unë i them që unë bëj qef më shumë se biznesmeni më i madhë në Shqipëri, o vla që pun ka mund. Pra, nuk jam njëri egoist, du thjesht kem një stabilitet dhe të jetoj jetën i lumtur, sepse edhe kur, edhe nuk ke, jo gjithdo gjë është ana financiare, Rozan. Lis, nëse do t'a fitonte Romeo Bigun, mendon që do t'hargjonte një pjesë të lekve të ti për të reguluar dhëmbët ty? Dhëmbët i kam të reguluar, asu që... Po, digjo, the para se t'yje, the do reguloj dhëmbët. Po pra, po klinika aty mi mori dhëmbët për si, për këshu që... Do me thënë, dhëmbët t'i reguluan, i kape dhëmbët me sponsor, o? I kape me kleringë dhëmbët. Dore me kleringë, busjesh pak të lutem të kamera. Jo, se jam kështë. Lis, the me dëshirë, folim pak për dëshirat edhe the që jam njëri që nuk kam shumë dëshira njetë. Ndërko mua më rezulton e kundër ta. Ua pas kam re. Ja, shojmë të. Njërë sa dëshira kam. Lisi, i ku Lisi, qa dëshire ke? Qa dëshire? Dëshira e diti. Bismillah, i ku dëshire. Me kom të mbarë. Ajte. Lartë më lartë, lartë e lërmanë. E qovat e zotit, ta shinë dorë të lau. Zotit është hoxë. Opa! Kjo ka qenë... Dëshirën duaj, lërë e qëpar ka qenë. Po pra, po e tregojnë dëshirën. Dëshira ka qenë... Ka qenë rreth... Që të kujtoj datën fix, në kam bledh avokat Ardian Visha aty për fund vit, ka qenë data... 26 apo 27 djetor dhe dëshira ka qenë për Bigun, pra që do hyja në Big dhe të qkoja lartë e më lartë, sepse vetëm unë e Ermali e dishim që, pra ne nuk e kam thonë atë, se vetëm Ermali e ka ditë që unë do hyjë në Big. U realizuar dëshira dhe? Jo, jo, ishte realizuar dëshira. Jo, për të shkuar lartë e më lartë, ti tani më jetu ke i gjithë u shkallët e qmimin se fitove, por ti ke një shpresë që mund të afitoj Romeo. Pa dyshim që po, u realizua gjithë shka për dej batutave dhe shakave. Unë e kam thënë aty dhe atë e kam thënë në mënyrën më të sinqertë mundshme që unë aty po hy për të qetësuar, për të shijuar. E kam... E ke thënë do ha, do pi, do ri, ke thënë. Do ha, do pi, do ri. Këte do hapë do pitorie, kam thënë kontekstje. Hëngre, se do njerës kishtë bugjet. Pa bukë fare ria, vetëm përshash me kosë. Sepse gatushin këshuat. Unë jam su me dorën e mamit, unë i shkreti gatushin si aristokrat, fut, brokoli, mrena, ku i haun ato. Unë e doja supën tazë, me që i klëngëmishë aty, ajde tjetëri. Ato s'kishin djathin, zemrën time, dashurin time, unë vetëm buke djath do. Amë raftë të pika, mua për ty që s'ke patur djath atje. Lis, ke një moto të ndën? Kam një moto time që është mos prish goj me njëri, shif drejtimin tënë, dhe në qofë se njërëzit binë qafë, lëri se ka zotë lartë. Lëri zotën, thua ati. Tani,
Dua të pyes, kur është ndeshja e fundit e Elbasanit? Ishte djem, Elbasani Bylis, doli 0-0. Si bëni tifozdik ju çunat e Elbasanit? Ne kur nuk na japin ndonjë penalti për shembull, që është penalti, çohemi të gjithë në këmbë, arbitër, arbitër, o idiot, o maskara, o edepsës, o të rëmë të pika. Po kur Elbasani bën gol, ta bëj këtu ta shi, po më ka ika jo i... Bëj, tani, duhet ma japësh atë gëzimin. Gol. Si, ishte edhe njerë, të lutëm edhe... Gol. E kemi atë entuziasmin, e kemi qikët keq, pra ne s'po e bëj. Që po e bëj gol. Për para se ta mbyll, me të vërtet e shijova shumë bisedën me ty. Forse Elbasani, ku e themi këtu? Çuna, këte vit ju dun superiore. Forca Elbasani, Lis, ishte një kënaqësi shumë e madhe që të njoha personalisht dhe ishim bashkë në një gotë roze. Uroj që rrugtimi yt në gazetari mos të ta prish këtë buzëqeshjen e pastër e mos të ta ngurtësoj zemrën, por të mbetësh gjithnjë Lisi, Lalaj, Zguçi, Panda dhe mjaft epitetet të tjera që njerëzit që të rrin pranë dhe të duan ti vendosin vetëm nga dashuria e madhe që kam për ty. Faleminderit që ishe me mua në një gotë roze. Dhe sa më pëlqeu kjo rrugtimi jot në gazetari mos ta prishi këtë buzëqeshje. Ishte e thellë shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të ngrenj një dolli për familjen tënde të bukur që të ka rritur dhe të ka bërë ky Lisi që je sot. Faleminderit Rozana dhe një dolli për ty që je një ndër imazhet më të bukura dhe më të mirat medias shqiptare. Falenderoj, gëzuar, një dolli për jetën. Ishim me Lisin sot dhe e kemi shijuar pa fund. Kjo ishte një gotë roze, kalofshi bukur, ju kam zemër. Ai lule lule, ai lule lule. Një gotë roze, të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze. Me Rozana Radio.